Mardonja mes Luizit dhe Kjarës nuk është më e njëta, qifti ka shëndruar distanë që nga dita e djeshme e madje nuk kanë biseduar asë me njëri tjetrin që pas së vajzave. Sot Luizi të të bëndu një hap duke përqafuar Kjarën për u hasë me rezistence në sajë. Moderatorja i bërit të ditur se nuk ndjet gati që ta përqafoj e të pusë, e vetë panore cila u mundua të i pajton të ishte Ermiona. Mirë po, ajo u përjashtu ason nga Big Brother, pas i theu regulatë se si do të shkoj lidhja mi tyre, mbetet për të parë. Luizit të në tonë të përqafoj, e ndërko, nuk po të shaj e as po të pështy, e kuptoj por unë nuk jam gati as të të përqafoj e as të të puth, i thot kjara Luizit, po mirë jam gati unë, po mirë je gati ti, duro, si duro, po duro përqafimin se unë nuk po të jap shpull, e para kujto fjallet që thështje, mbaj vath në vesh nuk po izbaton ato që unë të kam thënë, Nuk të them më, nëse nuk e ndjen mos e bëj. Mos hajdi të më përqafosh se nuk më si kur ka kaluar. Vjen sikur s'ka ndodhur asgjë. Ti ke qejf se të vim brapa në për shtëpi se nuk po të marr vesh. Bëj çfarë të duash. Unë nuk po të them hajde dhe më ndiqim brapa në shtëpi. Të kam thënë reflekto dhe kaq. Kam reflektuar. Çfarë ke reflektuar? Ato që ndodhi edhe? E vazhdojmë jashtë, nuk është momenti ta vazhdojmë këtë temë këtu brenda. Këtë, këtë temë e vazhdojmë jashtë? Pse? Se e thua ti? Po, ishte ky bashkëbisedimi midis Kjarës dhe Luizit.